Sergjan Zvijic nga qendra e Beogradit për politika të sigurisë në një intervistë për gazetën serbe Nova, teksa ka komentuar ngjarjen vdekjeprurëse në Banjsk të Zveçanit, komunë e banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, ka thënë se potenciali për ripërtëritje të konfliktit në Kosovë, por edhe në Bosnjë e Hercegovinë ende ekziston. Megjithëse shumica e popullsisë në rajon është krejtësisht e papërgatitur për një luftë të re, nuk duhet të anashkalojmë faktin se konfliktet më të vogla, sikurse ai në Banjsk, në një farë mënyrë normalizojnë gradualisht dhunën, dhe se sa po të dalë jashtë kontrollit, ajo vështirë të ndalet. Këtë e pam në fillim të viteve 90, ka paralajmëruar Zvijic. Ai ka nënvizuar gjithashtu se kur nuk duhet të injorohet potenciali marrëzisë njerëzore, dhe ka shtuar se përgjegjësia për frenimin e ngjitjes drejt ekstremeve mbetet në duart e politikanëve, dhe politikanët përgjegjës sipas tij janë në Serbi dhe në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, dhe se Serbia rrezikon të kthehet në një gjendje katastrofike. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar përgjigje nga presidenti serb Vučić lidhur me sulmin terrorist të paramilitarëve serb në territorin e Kosovës. Për këtë Zvijic ka potencuar se nëse konstatohet se Vučić është i përfshirë drejt për drejt në sulmin në Banjsk, pasojat për popullin serb do të jenë të pallogaritshme. Këtu nuk bëhet fjalë vetëm për sankcione, por në fund të fundit dhe për rrezikimin e drejt për drejt të pozitës negociuese ndërkombëtare të Serbisë, kur bëhet fjalë për Kosovën dhe procesin e zgjerimit të BE-s. Në një kohë shumë të shkurtër për fajin e regjimit, do të ktheheshim në gjendjen katastrofike që jetonin në vitet 90, ka shtuar Zvijic. BE-ja tashmë ka skicuar disa nga masat ndëshkuese ndaj Serbisë për shkak të dyshimeve se ajo është e përfshirë në sulmin terrorist të 24 shtatorit. Vendosja e masave ndëshkuese ndaj Serbisë varet nga bashkëpunimi i plot dhe i pakushtëzuar i presidentit serb në kryerjen e hetimeve në lidhje me sulmin. Arestimet e fundit të serbëve në Kosovë janë vazhdimësi e politikës së Albin Kurtit, të cilën ai po e zbaton prej 2 vjetë e gjysëm që kur ka ardhur për herë të dytë në pushtet dhe nuk po heq dorë. Kështu deklaroi ministri serb i mbrojtjes Miloš Vučević, duke shtuar se nuk sheh vullnet politik në bashkësinë ndërkombëtare për të frenuar Kurtin dhe për të ndaluar atë që ai po bën. Pas Banjskës më 24 shtator duket sikur Kurti ka marrë vrull dhe do të vazhdoj të bëj më intensivisht planin e ti, tha Vučević, dhe theksoj se është i shqetësuar që ka 11% më pak serb në Kosovë. Ky është një eksod i heshtur që nuk e shojmë, por që po ndodh çdo ditë. Ky është qëllimi politik i Kurtit, që ta pastroj etnikisht Kosovën nga serbët, deklaroi ministri serb i mbrojtjes. Ai shtoi se në bashkësinë ndërkombëtare ka individ që i kuptojnë, si shkaqet ashtu dhe pasojat e asaj që po bën Kurti, por nuk ka një ndjenjë të përgjithshme solidariteti dhe mirëkuptimi për Serbinë. Kur u pyet nëse dikush e kishte kuptuar se shumë gjëra mund të ndodhin pas Banjskës, ai u përgjigj se disa në komunitetin ndërkombëtar ishin me të vërtet kujdesshëm dhe të vetëdijshëm për këtë, veçanërisht Shtetet e Bashkuara, dhe përsëriti se Serbia nuk ka probleme me KFOR-in dhe se është në interes të Beogradit që KFOR-i të ketë kapacitet dhe vendosmëri për të garantuar paqen dhe sigurinë për të gjithë serbët, dhe u shpreh se ka aktorë ndërkombëtar që nuk duan të ketë konflikt dhe po dërgojnë sinjale për uljen e tensioneve dhe kthimin në tryezën e bisedimeve. A mund të frenohet Kurti? Kjo është një enigmë, nuk jam optimist, por gjithçka mund të zgjidhet politikisht. Ajo që ndodhi më 24 shtator është tragjike për të dy popujt, shtoi Vučević. Ai gjithashtu theksoi se Serbia nuk do ta ketë të lehtë sepse ka skifter që përpiqen të akuzojnë si sponsorë të terrorizmit, që vepron duke armatosur serbët. Shefi Komisionit për Ballkanin Perëndimor në Parlamentin Gjerman, Josif Juratović, duke folur për sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit, ka thënë se prioritet për Kosovën dhe Serbinë duhet jetë një hetim i plot në mënyrë që një rast i tillë të mos ndodh më, dhe se është e rëndësishme të dihet se kush qëndron prapa. Pas atij incidenti ku pati njerëz të vdekur, dhe për mendimin tim mbetet një pyetje e hapur se kush qëndron prapa atij akti, dhe si ka mundësi që dikush me plot indiferentizëm të nisë njerëzit të sakrifikohen, tha Juratović në një intervistë për median opozitare serbe Nova. Duke folur për pasurinë e kreut të grupit terrorist Milan Radojčić, Juratović theksoi se duket pak qesharake, që askush nuk e kishte vënë re se dikush kishte një kapital kaq të madh dhe se ai mlodhi armë për rreth 300 deri në 400 njerëz.
Nuk është gjë tjetër veç se krim ordiner dhe mbrojtje kriminelve që fatkeqësisht kanë sunduar Ballkanin për 3 dekada, theksoi Juratović, duke potencuar se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është bërë skllavi regjimit që vetë krijoi, dhe shtoi se një pjesë e publikut serb ka përshtypje të gabuar kur mendon se Bashkësia Ndërkombëtare po e përkrah regjimin e Vučićit. Ai ka shtuar se propozimi i tij ka qenë gjithmonë që të gjitha ndihmat e Bashkimit Evropian për Serbinë të kushtëzohen. Pra të kërkojt funksionaliteti institucioneve dhe liria e medjave në Serbi. Ne tha ai kërkojmë funksionalitetin e institucioneve, mbi të gjitha të gjyqësorit dhe shtypjen e krimit dhe korrupsionit, që është kanceri më i madh i të gjithë rajonit, jo vetëm i Serbisë.